Shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Vendi ynë ditën e sotme ka qenë në ndikimin e masave ajrore relativisht të paqëndrueshme. Moti parashikohet me alternime ekthjellimesh dhe vranësira deri të dëndura, të cilat u shoqëruan me rreshtje shiu me intensitet të ulët dhe mesatar në formë shtrëngate në pjesën jugore dhe pjesërisht në qendër në mesditë dhe pasdite. Era ka fryrë me drejtim nga juglindja dhe verilindja me shpejtësim mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, ndërsa përgjatë vijës bregdetare jugore, hera herës, era do të fitoj shpejtësi deri në 12 metër për sekond, duke bërë që vazhdimi në dete të jetë i fortës 2 deri në 3 bal. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 5 deri 17 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 10 deri 21 dhe në bregdet nga 12 deri 20 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së premte, vendi ynë do të mbetet në ndikimin e masave ajrore relativisht të paqëndrueshme në bregdetin jugor. Moti parashikohet me alternime ekthjellimesh dhe vranësirash. Hera herës vranësira do të pasohen nga rreshtje shiu me intensitet të ulët në pjesën jugore. Era do të fryjë me drejtim nga juglindja dhe verilindja në shpejtësi mesatare 1 deri në 10 metër për sekond, ndërsa përgjatë vijës bregdetare hera herës era do të fitojë shpejtësi deri në 15 metër për sekond, duke bërë që valzimi në dete të jetë i fortës 3 deri në 4. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 2 deri në 14 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 8 deri në 19 gradë dhe në bregdet nga 9 deri 18 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, do të jetë në ndikimin e masave ajrore të shëndrueshme. Moti parashikohet me alternime vranësirash dhe ekthjellimesh, ndërsa pjesa veriore e tij do të jetë kryesisht ekthjellët. Përsa i përket kontinentit evropian, pritet të jetë në ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme. Moti parashikohet me alternime vranësirash dhe ekthjellime në gadishullin Apenin. Ndryshe paraqitet situata në verilindje të kontinentit, ku do të jemi në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme dhe të lagështa, të cilat do të cilin mot me vranësira dhe rreshtje dëbore. Tu kemi përfunduar, unë i falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.